Misteri i hapjes së gojës, një akt i thjesht apo një mekanizëm kompleks i trurit dhe i mendjes. Të gjithë e kemi përjetuar atë moment të çuditshëm kur pa parë lajmërim na hapet goja. Shpesh mendojmë se kjo ndodh sepse jemi të përgjumur, të lodhur apo thjesht të mërzitur. Por në të vërtetë, hapja e gojës është shumë më tepër se sa duket. Një akt i lashtë i mbështjellë me mister dhe teori shkencore, që përfshin trurin, mushkëritë, zemrën dhe ndoshta emocionet tona më të thella. Çfarë ndodh në trup kur na hapet goja? Në këtë video do të shpjegojmë anën shkencore dhe anën religjioze, fetare. Ju jeni të lirë të besoni çfarë të dëshironi. Ju ftojmë të na ndiqni deri në fund dhe të dëgjoni argumentat lidhur me këtë çështje. Të gjithë ju që jeni për herë të parë në kanalin ton, do t'ju luteshim të na bëni subscribe dhe të shtypni butonin e zilës për t'u updateuar me të gjitha videot interesante të kanalit ton. Çfarë përjeton trupi ynë gjatë një procesi të tillë? Ky është një proces kompleks dhe i koordinuar që përfshin 1. Aktivitetin e sistemit nervor. Hapja e gojës fillon në tru, ku zona si hipotalamusi dhe korteksi i përparëm dërgojnë sinjale për të nisur procesin. Mund të shkaktohet nga përgjumja, mungesa e oksigjenit apo thjesht nga imitimi. Fenomeni është i njohur si hapja ngjitëse e gojës. 2. Hyrja e më shumë oksigjen. Kur hapim gojën, marrim frymë thellë dhe gjatë. Ky veprim rrit furnizimin me oksigjen në gjak dhe ndihmon në përmirësimin e përqendrimit, reduktimin e përgjumjes dhe ftohjen e trurit në përputhje me teorinë e termorregullimit. 3. Aktivizimi i muskujve. Muskuj të shumë përfshihen në këtë proces. Diafragma dhe mushkëritë zgjerohen për të tërhequr më shumë ajër. Muskujt e nofullës, fytyrës dhe fytyrës punojnë për të hapur gojën dhe për të krijuar një frymëmarrje të thellë. Laringu lëviz për të lehtësuar kalimin e ajrit. 4. Shpërndarja e surfaktantit në mushkëri. Gjatë hapjes së gojës ndodh një shpërndarje e agjentit lagështues të quajtur surfaktant në alveola, që janë qeskat e ajrit në mushkëri, gjë që ndihmon në mbajtjen e tyre të hapura dhe në përmirësimin e frymëmarrjes. 5. Lidhje me sistemin emocional. Hapja e gojës shpesh ndodh gjatë kalimeve emocionale ose gjendjeve si stresi, mërzitja, përgjumja. Kjo tregon se ajo ndërlidhet dhe me sistemin limbik, qendrën e emocioneve në tru. Hapja e gojës nuk është vetëm një reagim fizik, por shpesh lidhet me gjendjen emocionale të individit. Ajo shfaqet në situata ku trupi dhe mendja po kalojnë nga një gjendje në tjetrën, si një mënyrë për të sinjalizuar, çliruar apo rregulluar tensionin e brendshëm. Stresi, kur jemi të tensionuar ose mbi ngarkuar, hapja e gojës mund të shërbejë si një mënyrë për të çliruar ankthin dhe për të sjellë qetësi momentale në trup. Mërzitja. Në gjendje monotone ose pa stimulim të mjaftueshëm mendor, truri reagon duke hapur gojën si një përpjekje për të rinisur vëmendjen ose për të rikthyer një lloj gjallërie. Përgjumja. Një nga momentet më të zakonshme është kur ndjem lodhje ose jemi afër gjumit. Hapja e gojës këtu lidhet me përgatitjen e trupit për gjumë dhe kalimin drejt një gjendje më të qetë. Ky veprim është si një buton natyral, risit, që na ndihmon të kalojmë nga një gjendje emocionale në një tjetër dhe të rikthejmë balancën mes trupit dhe mendjes. Një shkak tjetër, sipas shkencës dhe psikologjisë, është ndikimi social dhe psikologjik. Hapja e gojës nuk është vetëm një reagim fizik apo emocional, ajo ka dhe funksion social dhe psikologjik shumë të veçantë. Fenomeni i ngjitës. Kur sheh dikë tjetër që i hapet goja, truri ynë shpesh reagon në të njëjtën mënyrë. Ky është një refleks i pavetëdijshëm. Ai lidhet me empatinë dhe pasqyrimin e sjelljeve. Sa më shumë empati të kesh si person, aq më e madhe është mundësia që dhe ty të hapet goja kur ai ose ajo e bën këtë. Komunikim i heshtur. Në mjedise sociale, hapja e gojës mund të përdoret si një sinjal i heshtur që tregon lodhje, mërzi, mungesë interesi apo nevojë për pushim, pa thënë asnjë fjalë. Është një mënyrë inteligjente
për të sinjalizuar ndjenjat e brendshme. Pasqyrim i gjendjes mendore. Ky veprim gjithashtu mund të pasqyrojë një kalim nga vëmendja te përqendrimi, nga tensioni te çlodhja, ose nga aktiviteti mendor te reflektimi. Në këtë mënyrë, hapja e gojës është më shumë se sa duket. Është një sjellje që lidh trupin, mendjen dhe shoqërinë në një veprim të vetëm, të lashtë dhe ende misterioz. A duhet të shqetësohemi kur na hapet goja shpesh dhe kur? Në shumicën ndërmuese të rasteve, hapja e gojës është një reagim krejt normal. Ndodh kur jemi të lodhur, përgjumur, mërzitur apo thjesht sepse e pam dikë tjetër që e bëri. Por ka raste kur duhet të jemi të vëmendshëm. Ja kur hapja e gojës është shpesh, mund të jetë një sinjal shqetësues. Kur ndodh shpesh dhe pa arsye të qartë. Nëse po të hapet goja vazhdimisht edhe pse je duke i pushuar apo nuk je i lodhur, mund të jetë një sinjal i mungesës së oksigjenit në tru ose probleme me frymëmarrjen. Kur shoqërohet me marramendje, humbje ndjenje apo lodhje ekstreme. Kjo mund të lidhet me një reagim vazovagal, kur trupi reagon ndaj stresit ose dhimbjes me rënje të tensionit apo çrregullime neurologjike. Kur ndodh bashkë me dhimbje gjoksi ose ndjesi presioni në krahëror. Kjo mund të jetë një shenjë paralajmëruese e një problemi kardiovaskular, si një infarkt. Kur fillon pas përdorimit të një ilaçi të ri, disa medikamente si antidepresivët mund të shkaktojnë hapje të shpeshtë të gojës si efekt ansor. Kur ndodh bashkë me ndryshime të temperaturës, konfuzion apo probleme me kujtesën, këto mund të jenë shenja të çrregullimeve në sistemin nervor qendror si epilepsia, tumore cerebrale ose skleroza multiple. Çfarë duhet të bësh? Nëse hapja e gojës është e vetmja simptom dhe ndodh rrallë, nuk ka arsye për shqetësim, por nëse shoqërohet me ndonjë nga simptomat më sipër, konsultohu me një mjek, veçanërisht nëse është një ndryshim i papritur në trupin tënd. Trupi yt gjithmonë flet, vetëm duhet ta dëgjosh me kujdes. Ndodh hapja e gojës vetëm te njerëzit apo edhe te kafshët? Hapja e gojës nuk është veçori vetëm njerëzore, ajo ndodh dhe tek shumë kafshë, sidomos mamalët ose gjitarët. Kafshët që hapin gojen janë qentë, hapin gojen dhe zgjaten kur janë të lodhur ose pas një gjumi. Përdorin këtë veprim si sinjal, një lloj komunikimi mes qenëve për të treguar paqe apo për të ulur tensionin në një grup. Macet, një lloj si qentë, hapin gojen dhe shtrigjen kur janë të përgjumur ose pas gjumit. Gjithashtu mund të hapin gojen si reagim ndaj një arome të fortë. Ky quhet refleksi Flehman. Luanët, elefantët kuajt dhe shumë gjitarë të tjerë hapin gojen dhe zgjaten në mënyrë të ngjashme kur janë të lodhur ose për të ulur tensionin muskulor. Primatët, si shimpanzet, hapin gojen si shenjë të kalimeve emocionale, mërzitje, përgjumje ose tension social. Hapja e gojës te primatët shpesh është infektuese, si tek njerëzit, dhe mund të ngjitet. Po pse e bëjnë kafshët? Shumë nga këto kafshë kanë sjellje fiziologjike dhe sociale si ato të njerëzit, rregullimi i temperaturës trupore, ulje stresit dhe tensionit dhe komunikim emocional ose social. Përfundimisht, hapja e gojës nuk është ekskluzive vetëm për ne, por një veprim natyral dhe universal që ndodh edhe tek kafshët. Hapja e gojës në okultizëm dhe religjion. Përveç biologjisë dhe neuroshkencës, hapja e gojës ka patur gjithmonë një kuptim të thellë në kulturat mistike, spirituale dhe fetare. Nga Egjipti i lashtë deri tek ritet moderne fetare, ky akt i thjeshtë është parë si portë mes botëve, shenjë e frymës hyjnore apo mjet komunikim me të padukshëm. Në okultizëm dhe ezoterizëm, porta shpirtërore. Në shumë besime okulte, goja shihet si një nga portat kryesore të shpirtit. Hapja e saj është një akt simbolik i lirimit të energjisë, thithjes së dijes apo komunikimit me entitete të tjera. Në ritualet magjike, hapja e gojës ka rëndësi të madhe sepse përmes saj thuhet fjala tingujt dhe mantrat që aktivizojnë
forca të padukshme. Fjala krijon realitetin është një ide e rrënjosur në shumë tradita hermetike. Në Egjiptin e lashtë, një nga praktikat më të njohura të botës së lashtë është riti i hapjes së gojës. Ky ritual magjik dhe fetar përdorej gjatë varrimit të faraonëve dhe elitës egjiptiane. Qëllimi ishte t'i kthente të ndjerit funksionet jetësore në botën tjetër, mund të hante, të fliste dhe të merrte frymë në përjetësi. Priftërit përdorin një instrument të shenjtë për të hapur gojën e mumjes ose statujën simbolike të ndjerit. Ky ritual mishëronte idenë e rilindjes përmes fjalës dhe frymës. Në traditën islame, hapja e gojës ka disa kuptime dhe rregulla që lidhen me etikën, spiritualitetin dhe sjelljen e duhur gjatë adhurimit. Edhe pse nuk ka ndonjë simbolik mistike të thelluar si në disa tradita të tjera, ajo shihet si më poshtë. Gjatë namazit dhe leximit të Kuranit, hapja e gojës gjatë leximit të Kuranit ose namazit, sidomos në mënyrë të tepruar, si për shembull përgjumje apo shtrigje, nuk është e pëlqyer. Profeti Muhammed ka thënë: "Kujt i hapet goja gjatë namazit, le të përpiqet ta mbyll aq sa mundet, sepse shejtani hyn përmes gojës së hapur." Hadith nga Sahih Muslim. Etika gjatë bisedës dhe adhurimit. Hapja e gojës dhe shtrigja në publik konsiderohen si sjellje jo të hiqshme, sidomos gjatë lutjeve në xhami. Në sufizëm, mistikën islame, hapja e gojës gjatë dhikrit, që është përmendja e Zotit, mund të ndodhë si shenjë e dorëzimit dhe lirimit të egos. Në këtë kontekst, ajo interpretohet si hapje ndaj energjisë hynore, sidomos në seancat ku praktikohet dhikri me frymëmarrje të thellë dhe ritmike. Përfundimisht, hapja e gojës është një veprim i zakonshëm, por në të fshen një botë të tërë, ku shkenca, mistika dhe besimet ndërthuren në mënyrë intriguese. Nga temperaturat e trupit deri te mesazhet e shpirtit, ajo mbetet një mister që na fton të kuptojmë më thellë trupin dhe shpirtin ton. Nëse të ndodh shpesh, mos e nënvletëso. Dëgjo trupin, dëgjo veten. Besoj se edhe juve ju ka ndodhur t'ju hapet goja. Madje jam e sigurt që duke parë këtë video, patjetër njëri nga ju ka hapur goja duke parë pamjet. Ju ftojmë të bëheni subscribe në kanalin ton dhe të shtypni butonin e zilës për të mos humbur asnjë video interesante. Nëse dëshironi, mund t'i bëni like apo shpërndarje kësaj video. Ju urojmë të gjithëve një ditë sa më të mbar.